Ish konkurentë të përputhen, Tea Trifoni dhe Fation Kuçari janë duke qëndruar në një hotel të Shqipërisë. Këtë e ka për të ditur vet Tea duke publikuar një story në Instagram ku shihet në shoqërinë e Fationit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Dyshja nuk dihet nëse janë në lidhje, edhe pse një lajm i tillë ka qarkulluar në media tron dhe është aluduar nga fansat e tyre. Si duket publiku dëshiron që dyshja në fjalë të jenë bashkë dhe një gjë të tillë është duke përdorur Tea. Pas kësaj videoje, Tea ka publikuar edhe një foto ku ka bërë tag Instagramin e përputhen e si duket bëhet fjalë për audicionin e emisionit. Se ku qëndron e vërteta mbetet të shihet.